Shërbimet e forcës së posaçme Shqiponia në bashkëpunim me seksionin për hetimin e narkotikëve në drejtorinë vendore të policisë Durrës, bazuar në inteligjencën policore, si një shtetas në lagje me numër 7 në Durrës, shiste lënd narkotike, organizuan punën dhe fal veprimeve operacionale, kapën në flagrancë dhe vunë pranga shtetasin me inicialet. LSH, 30 vjeç, banues në Durrës. Ky shtetas kur konstatoi punonjësit e policisë tentoi të largojë me vrap dhe hodhi në tokë qese me lëndë narkotike, por nuk mundi të largoj pasi u kap dhe u prangos nga forcat Shqiponia. Gjatë kontrolit fizik, shërbimet e policisë i gjetën një sasi lëndë narkotike, kanabis sativa e sekuestruar në cilësinë e provës materiale. Materialet i kaluan prokurorisë për hetime të mëtejshme.